Radio. Radio. Atëre, përshëndetje sërish të nderuar dëgjues të Radio Fierit, jemi sërish në studio, në këto mende, sigur se pak më parë ju anonçova, prezent do të kemi të ftuar këngëtarin Arjan Korkaj. Arjan, përshëndetje. Mirëse u gjeta, mirëdita gjithve. Është kënaqësi që ju kemi në studio në Radio Fierit në prezentimin e programit ton. Arjan, në fakt ju keni një karrierë tashmë në shtetin fqinj në Greqi, por duhet të thënë ajo që është e vërtetë, nëse vërtet më themi se në Shqipëri nuk jeni shumë i popularizuar, pra nuk jeni shumë i njohur. Është kjo është një zgjedhje juaja për të nisur një karrierë në Greqi apo është një fillim i mbarë? Qëlluan mbas, domethënë që i ka qenë në vitin 90. Edhe i thon 20 vjet, po 15 vjet është që merrem me këngë. Më thon i njohur të paktën atje. Po. Sa e lehtë ka qenë për ju apo e vështirë, le të themi në këtë mënyrë që në Greqi ju të krijoni, të arrini të realizoni diçka në spektrin e muzikës, pra të kishë një karrierë si një këngëtar. Dëgjot ke qenë vllai, që jemi çik më kështu më live, më popullore dhe më me njëri tjetrin më të dashur se në të njerëzit se ata na ngren ose na ulin. Desha ta shtoj këtë që VIP-a nuk ka për mua. Po. Një sot dua na bën populli. Të gjithë tjerat janë shkojnë e vinë, janë fjalë koti. Sa për mundimin, është nuk e diskutoj që është shumë i madh mundimi, se nuk të pret njëri me krah hapur, nuk të pret që të flasim hapur tash, nuk të pret në vendin tënd njëri me krah hapur. Në fakt është e vështirë kjo. Në vend tuaj, nuk diskutohet. Pra të kesh një karrierë dhe si një artist gjithmonë është e vështirë. Është shumë e vështirë që të arrish të paktën me ata emra që unë këndoja. Po. Është shumë e vështirë domethënë të takohesh, jo më të fillosh të këndosh me ata. Atëherë ju përmendët emra të rëndësishëm. Po. Do doni të dinim diçka më tepër, pra diçka më tepër rreth eksperiencës tuaj në Greqi. Jo vetëm me eksperiencë jetësore, por edhe asë artistike. E para që të plotësoj edhe unë atë që the në Radio Fieri, ju falënderit unë njërë që më ftuat, po? Që më bëtë nderin dhe më ftuat këtu në radio. Sa për mundimet atje, po? Kanë qenë shumë të mdhaja, nuk e diskutoj, dhe që ta rish me ata emra si që janë Paskali Terzi, Pica Papadopulu, Katerina Stanisi, Notës Fakjanaki, Nektarios Firakis, Themi Savadamandidis, nuk të pranon njëri të shkosh këndosh pranë në tyre, thjesht për t'hapë gojen. Se tjetë për një, më falë për shprejnë se ta themi dhe qikë populloshe, themi dhe mbanjë, këndoj me vete tonë, tralala, po është më apetit të këndosh. Po, të gjithë kanë dëshirën të këndoj. Bravo, bravo. Në fakt, si ka qenë eksperienca me këta artist? Ata janë këngëtarë personalitetet dhe muzikës në Greqi. Si jenë ndjerë për kreatyre? Nuk ka kënaqësi më të madhe që themi ato shpullat e jetës, i mësova nga ata njerëz, që të dim se ç'themi. Jo erdhëm këtej isham grekun edhe shkojmë andej isham Shqiprin, jo vëlla. Greku është ç'është, është politika, nuk është njeriu. Po. Njeriu për mua është i thjeshtë. Ka edhe vetë çdo njeri si të përditshme njëra në tjetrën, por është mohabeti që nuk kam gjë unë me popullin. Ata vinë na paguajnë. Qoftë njëra pal, qoftë tjetra. Jan të tjerët sipër që i bëjnë. Ky është mendimi im tash, por është mohabeti. Patjetër, nëse produkti që ju keni është muzike, patjetër është populli, janë qytetarët ata të cilët ju japin një stimul më shumë që ju të vijoni karrierën tuaj. Si ka qenë karriera juaj në këto vite? Si e cilësoni ju vet? Dhe jo, po them që ka qenë tepër e mirë, do gënjej. Po që ka thënë, do them që ka qenë mesatare, do të gënjej prap. Ka qenë shumë mirë për mua. Dhe i falënderit njerëzve, shqiptarë me radhë parë, njerëzve tan, po edhe të tyre, edhe të grekut. Po. Pse se më mbështetën. Para se nuk diskutohet që do të japësh prova, se nuk të merr njëri do të dëgjojnë. Edhe prova më e fortë është talenti. Kur ai është prezant patjetër po, që besoj se po. Po, atëherë cila është rryma muzikore që ju pëlqen më shumë dhe a keni krijuar ndonjëherë një ide për të eksperimentuar pse jo edhe në një tjetër zhanër muzikor? Shumë pyetje bukur kjo. Mënyra ime të kënduarit ose atë që kam qef unë është popullore. Por që po nuk thash dhe të vërtetën, çik se do gënjej veten, pastaj gjithë njerëzit që na dëgjojnë. Është balada, ajo që mua më merr shpirtin. Do të thotë të këndoj diçka që do ngelet, edhe çdo njeri vuan. Prandaj këngët dhe të dashurisë edhe gjithçka. Më së shumti i këndoni dashurisë apo pse jo edhe për faktorë të tjerë, le të shprehemi në këtë mënyrë. Pra, më së shumti janë këngë dashurie apo dhe këngë që i përshtaten realitetit këtu në Shqipëri, atje në Greqi. Në përgjithësi, nga që do dëgjojnë njerëzit albumin që do dalin muajin tjetër në datë 15, po? Kismet Zotit jemi shndoshë mirë. Janë në të vërtetë janë ato që përshtaten kohës. Domethënë edhe problemet, edhe vuajtjet siç doli kënga e re që do japësh ti tashti. Vaj me det o ditë zinj për shkakun. Po janë edhe balandat që i do njeriu.
Sot dëgjoj dhe atë dhimbjen e vet në shpirt, pa se s'ka një gjë që ka vuajtur besoj apo jo, ndashuri. Deri në këtë moment ju keni realizuar disa këngë, të cilat janë kënduar në greqisht. Pa. Por shumë shpejt do të jetë një album në duart e qytetarëve shqiptar besoj. Në vendin ton, po, në një stan, po. Patjetër. Cila është mënyra që ju keni përzgjedhur për të qenë më pranë tyre? Pra, ky album nga cili zhanër muzikor do të jetë i përbërë? Nga ato që kanë bërë të Greqisë, kanë qenë pak a shumë, domethënë këngët që u plotësuan Greqi dhe do vinë do dalin këtu në treg, kanë qenë të dashurisë. Kurse kjo e reja që u bë tash është për kohën e sotme. Sepse kohë e sotme vajti tamam, vaj me det do ditë zinë, domethënë që hikur gjithçka. Po. Kush do e pranon, kush do se pranon, po pak me njëri tjetër gjithë diskutojmë problemet, hallet. Kështu që do të thotë dia ka nisur puna për një album dhe deri ku ndodhen në këtë moment? Në këtë moment e ka përfunduar albumi. Ka përfunduar. Është gati, vetëm që do dalin në treg. Po. Po fillon videoklipi i ri, që do bëhet, domethënë, mbaj me ditë do të zgjinë kënga e re. Po. Edhe do filloj transmetimi. Edhe albumi që do dali plus do dali në treg, domethënë, muajin tjetër. Patjetër ne urojmë që nuk diskutohet, është nder për mua. Po. Patjetër që ne ju urojmë që albumi të pritet shumë mirë dhe un kam bindjen se do të pritet mirë. Arjan, e shikoni tregun e muzikës shqiptare si të përshtatshëm dhe të volitshëm këtë moment për të publikuar një album? Apo ju mjafton që të publikoheni, pavarësisht se ne dim shumë mirë që në tregun e muzikës shqiptare ka shumë artist? Dhe gjotë ke qëmdaj, janë ca pytje që më janë bërë, në përgjësi këtë pytje shumë zorë që më kanë bërë, dhe bravo të qoftë ty. Po të thoja që thjesht do të nxjerë emrin tim, do filloja një tralala të keqen daju aty që themin e labët andej, se do flasim një qik populloshe që dhe të qeshim. Po. E do dilja si pune budalajt. Mm-hmm. Po është mua beti që nuk ka gjë më të bukur të bësh diçka që të pëlqej ty në rrethpar që e krijon, mm-hmm. edhe t'ja ushqesh, jo t'ja ushqesh me zor, t'ja apësh tjetrin e t'a fusësh në atë botën tënde, kur e transmeton bukur, besoj se këndon bukur. Po. Pa tjetër që kjo është satisfakcioni më i madh për secilin artist që të mirëpritet në treg. Por le të themi një fakt që ju për momentin do ta keni paksa deri diku të vështirë mendoj për vetë faktin se nuk besoj nuk se keni... të presedi, pse më fal. Po? Nuk besoj pse se nuk mendoni se mungesa e famës në Thonjza. Jo, edhe Keçani ajo që ishte problemi, për shkak që shau Gent Spektashi këngën, edhe mirë e bëri se ka mendimin e vet çdo njeri. Unë i presë kritikat. Se po nuk prita kritikat, nuk jam njeri për vete. Se nuk do lajzgjuar, apo jo. Nga shkullat e jetës mësova dhe unë. Sigurisht, kritikat janë dhe konstruktive. Bravo, si që ke revista VIP, si që ke gazetat, njerë këndi. Dhe më thënë që nga kush dolem ne? Nga kuj popull. Po. Mos thikemi se jemi dikush tjetër. Apo tash unë ngritëm, po në ngritë emri edhe jemi VIP, apo jo, atër, par, se gjithin so jemi. Pa tjetër, kjo është e vërtet, por gjithsesi në Shqipëri dhe gjithandej në tregu muzikor, pa tjetër që ka për tendencë të mirëpresi këngëtarë që në fakt e kanë krijuar një emër. Ju jeni pikërisht në Shqipëri në startin e karierës tuaj në Shqipëri gjithmonë. Mendoni se duhet një publikim për albumin, si do të veproni, sepse këto janë të rëndësishme për një këngëtar, apo jo? Besoj se do bëhet reklama që është për të bërë. Po? Si në televizion që do dali Arjan Korkaj, për shembull, do dali albumi. Mm-hmm. Nuk u vuaj për më tepër, e di pse. Dohet populli që do zërin tim nes pas nëse unë këtë besoj. Mm-hmm. Jo për mendje madhsi ose jam dikush siç e thash më para, mm-hmm. po na arri un të hy në zëmër atyre që më fusin në përshpirat e tyre i falënderit gjithë njerëzve, kur të merresi diun tjetër të fut në shtëpi. Patjetër. Në një farë mënyrë, në thonjsa. Po të fut në shtëpi të dëgjon ama. Sigurisht. Po i pëlqeu zëri vëlla. Mm-hmm. More një herë në vit të nxjerrësh një këngë, nuk është nevoja për ditë që t'ia bësh bam se do laun, do ta dëgjoj njeriu. Edhe un po fitova atë, kam fituar gjithçka. Në fakt pyetja ime kishte për qëllim dhe diçka tjetër. Pa. Në përgjithësi artistët për të promovuar përzgjedhin dhe koncerte të ndryshme. Ju në këtë moment e keni menduar deri më tash që të realizoni një koncert tuaj në një qytet, në disa qytete? Këngët tuaja besoj do të jenë më shumë këngë jugu. Këtë tutje po. Mm-hmm. Se dhe Vlonjat jam e rojin, po edhe Lushnjar, se kam lindur Lushnjë në Pluk Lushnjë, si kam jetuar, se nuk është turp thuash vendin. Koncerte nuk e diskutoj që do ketë, siç ka pas, se ka vite që kam bërë. Mm-hmm. Të gjitha janë në program, të gjitha që bisedojmë janë mbyllur, ca koncerte nuk e diskutoj. Edhe do shikojmë çdo gjë hapat, si do hecin këngët, si duan njerëzit, si... Po shikir zotit është gjunaft që jam deri tashi. Po.